Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Kryeministri Edi Rama i akordoi medaljen e mirënjohjes publike ish kryeministrit Fatos Nano, i cili prej ditësh gjendet i shtruar në spital në gjendje jo të mirë shëndetësore. Rama shkruan se po lutet për shëndetin e liderit historik të Partisë Socialiste, teksa ndan edhe vlerësimin për të. Kjo medalje jepet për kontributin e tij të shquar në politikën liberale në një kohë krize të politikës kombëtare. Ndërsa ish kryeministri Fatos Nano gjendet në gjendje jo të mirë shëndetësore në spital, pasardhësi i tij në Partinë Socialiste dhe njëkohësisht kryeministri Edi Rama i ka dhënë medalje në yllim mirënjohjes publike. Fjalën e gjatë në rrjetet sociale, Rama e nis me lutje për shëndetin e Fatos Nanos, ndërsa vazhdon duke përmendur sfidat e tij në atë që ai e quan në shkatërrim të shumë shkaje në emër të luftës për demokraci. Lutemi për Fatos Nanon, në këto orë të vështira të luftës për jetën, lideri historik i Partisë Socialiste dhe njeriu që vuajtjen e padrejtë heqjes së lirisë ktheu në burimin e një fryme liberale në ullheqje, në një kohë kur Shqipëria përballej me shumtinë e egur të një konflikti politik të nxitur nga shpirti i akmarrjes, padijes, errësirës dhe në egërsinë pakufishme të një kapërcimi të madh historik, nga izolimi i tij skajshëm komunist drejt demokracisë si provë të imundimshme në një tokë të djegur prej jari e hekuri të perandorive të regjimeve që pësua njëri tjetrin qysh prej pavarësimit të Shqipëris, ku nuk urit dot kur shtati institucional i shtetit e kuliria e ardhur me furin e zemratës populore soli bashkë me dritën e së ardhmes edhe plagët e të mërshme të shkatërimit të shumë çkaje në emër të luftës për demokraci. Meriton sot lutjet tona dhe mirënjohjen tonë për gjithçka të mirë që mundi t'i jap vendit dhe shoqërisë në rolet e rënda që pati gjatë karrierës së tij me një përpjeta tatë pjetë të mundimshme. Ish kryeministri Fatos Nano ndodhet prej disa ditësh në një prej spitaleve private të kryeqytetit, ndërsa ka shfaqur probleme me frymarrjen. Karriera politike e Fatos Nanos nisi në vitin 1991, teksa u zgjodh kryeministri i qeverisë tranzitore e që kishte si synim kryesor të organizonte zgjedhjet e parademokratike në Shqipëri. Nano ka ushtruar detyrën e shefit të qeverisë edhe në periudhat korrik 1997 dhe shtator 1998, po ashtu edhe në shtatorin e vitit 2002 e deri në 2005, u dhe humbi zgjedhjet dhe u tërhoi që nga kreu i Partisë Socialiste për t'i lënë vendin në këtë pozicion Edi Ramës prej vitit 2005. Nano është shfaqur rrallë në publik, ndërsa marrëdhëniet me Edi Ramën kanë ardhur në përmirësim prej asaj kohe. Kryeministri Edi Rama ka vlerësuar qëndrimin pozitiv të komisionerit Varhele për propozimin e Charles Michel për zgjerimin e bashkimit evropian në vitin 2030. Rama thotë se Varhele nuk e ka zhgënjur kur, ndërsa bën edhe krahasimin e zakonshëm me autobusin e ngadalë të bashkimit evropian. Për Komisionerin Europian për fqinjësin dhe zgjerim Oliver Varhelyi, afati 2030 për zgjerimin e Unionit dhe integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor është një lajm i mirëpritur. Varhelyi tha se Komisioni është i gatshëm për të bëjë çdo propozim sa i takon zgjerimit edhe për vitin 2030. Ajo që mendoj është se nëse ky është një mesazh nga Këshilli që Këshilli dëshiron të angazhohet më në fund dhe të bëjë një hap të madh për të realizuar zgjerimin, ky është një lajm i mirëpritur. Sigurisht, Komisioni ka qenë gjithmonë i gatshëm çdo propozim që të na çonte atje. Komisioneri për zgjerim thotë se më shumë se sa datat bëhet fjalë për vullnet. Unë mendoj se nuk bëhet fjalë për data, unë mendoj se është më shumë një çështje vullneti dhe gjithashtu çështje e dorëzimit, dorëzimi në anën e BE-s edhe në dorëzimin nga ana e vendeve tona partnere në Ballkanin Perëndimor apo tre vendeve të tjera kandidate. Ndaj këtyre deklaratave reagoi dhe kryeministri Edi Rama, i cili tha se rruga për në Bashkimin Evropian është bërë interesante. Komisioneri ynë që nuk e zhgënjeu kurrë rajonin ton, veçanërisht në kohë vështira. Duhet pranuar se pas fjalimit të papritur të presidentit Michel në forumin strategjik të Bled, autobusi nga dalti Bashkimit Evropian po bëhet një vend interesant për të qëndruar edhe pa një vend të lirë. Padyshim që pasagjerët e Ballkanit Perëndimor mund të durojnë më mirë kozgjatjen e gjatë të udhëtimit, ndërsa ndjekin një bisedë me zë të lartë mes djemve të ulur. Le të dëgjojmë se çfarë ka më pas, shkruan kryeministri Edi Rama në reagimin e tij. Çështja e zgjerimit ka nxitur debate edhe brenda Bashkimit Evropian, ku presidentja e Komisionit Ursula von der Leyen tha se nuk e ka pritur mirë deklaratën e Michel që në vitin 2030 të jetë viti i zgjerimit.
Kryeministri Edi Rama e ka ndalur turin e tij të inspektimeve në një zonë tjetër të spitalës në qytetin e Durrësit, pasi ka parë nga afër punimet në një lagje të kësaj zone. Rama ftua nga banorët në një lokal për kafe, ku nuk i kurseu batutat dhe ironit, duke shigjetuar demokratët. Kryeministri i vendit Edi Rama inspektoi sot punimet që po kryen në infrastrukturën e zonës së spitalës në Durrës, ku dhe bashkëbisedoi me banorët të zonës. Sipas Ramës, Muhamed Alabar po mbështet edhe në strehimin e të prekurve nga tërmeti. Rama i shoqëruar dhe nga kryebashkiakja Emiriana Sako tha se kjo do të bëhet një nga zonat më të preferuara. Do të bëhet një soja. Jo, si pastimin e bitësis dhe dhe zhërën sistemin me dhe nuk përveqe me beton. Jo, jo, s'ka nevoje, me vedhe për tema, dhe me sistemimin atje i parë. Veqe me beton. Për të bërë pastro dhe të bërë edhe të mbilët të rastaj në rëllë. Po, edhe habet shua dhe është në rëllë. Kjo ka trotuar, ka kursi bicikletash, ka ndryqim, ka dhe gjilbrimin që kësërisht është vendosur. Takimet e Rama i zhvendosi me banorët e zonës, ku shpresi me rritjen e turizmit dhe banesat e tyre mund të shfrytëzohen nga pushuesit. Tani po flit, tani kemi programin për qendra shëndetësore, për shkollat, ku duhet bërë që të jenë afër komunitetit. Dhe gjëja më e rëndësishme këtu është që këtu shumë hapësira do fitohen se do bëhen, kështu që do jetë zonë me shumë gjetbrim. Edhe do t'i rritet shumë vlera, pasi kjo është shumë e rëndësishme për ju mbase jo sot, por për ata që do trashëgojnë pronën, kjo është shumë e rëndësishme. Nëse por në bisedë nuk i kurseu batutat dhe shigjetimet e demokratëve. Batutat dhe thumbat mes fond politik, kryeministri shkëmbeu me të etiketuarin demokrat që ishte ulur pranë tij. Ministrja e punëve të jashtme Olta Gjatshka ka dhënë deklaratë për mediat pasi Shqipëria mori presidencën e dytë të Këshillit të Sigurimit në OKB në 1 shtator. Gjatshka deklaroi se marrja e presidencës vjen në një moment të vështirë kur bota përballet me një sër krizash serioza. Nga 1 shtatori Shqipëria merr për të dytën herë presidencën e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ministra për Europën dhe Punën e Jashtme Olta Gjatshka tha se presidenca shqiptare e Këshillit të Sigurimit do të përkushtohet në dy aktivitete shënjuese: lufta në Ukrainë dhe përballimi i krizës dhe pasigurisë së ushqimit si pasojë e kësaj lufte. Gjatshka tha se Shqipëria ka bashkëpunuar me grupe serioze, organizatash dhe korporatash të mëdha amerikane për të ndërtuar një platformë bashkëpunimi për të ofruar kontribut në situata krizash humanitare. Bëhet fjalë pra për të mbledhur së bashku në një platformë inovative bashkëpunimi, korporata dhe bizneset të mëdha të cilat duan të japin kontributin e tyre humanitar, por kanë vështirësi për ta bërë këtë përmes mekanizmave dhe instrumenteve ekzistuese të sistemit të OKB-s, dhe që për këtë arsye kanë zgjedhur të punojnë bashkë me ne për të ndërtuar një platformë të re bashkëpunimi. Aktiviteti i dytë shënjues i presidencës shqiptare do t'i kushtohet agresionit rus palishëm kundër Ukrainës, tha ministrja e jashtme Gjatshka. Një çështje e cila realisht ka shënjuar mandatin ton dhe ka bërë që Shqipëria të fitojë respektin dhe admirimin e partnerëve dhe aleatëve për seriozitetin, për profesionalizmin dhe guximin me cilin ka punuar për të mbështetur ligjin ndërkombëtar, kartën e OKB-s, Ukrainën dhe për të dënuar Rusinë. Në këtë kontekst, ne do të organizojmë një debat të hapur të nivelit të lartë në Këshillin e Sigurimit, i cili do të fokusohet në pasojat e agresionit të paligjshëm rus kundër Ukrainës, për paqen dhe sigurinë në botë, si dhe në përpjeket e përbashkëta për të forcuar dhe konsoliduar multilateralizmin dhe respektin për ligjin ndërkombëtar. Për shefin e diplomacisë, presidenca e dytë shqiptare në Këshillin e Sigurimit përbën një moment që ka nevojë për angazhimin e të gjithëve për të garantuar paqen dhe sigurinë në botë.
Së shpeti qindra të Burgosur do të shijojnë lirinë si përfitues të amnistisë penale që pritet të miratohet. Ka qenë ministri i drejtësisë Ulsi Manja, i cili ka publikuar foto në Facebook ku shihet duke punuar në zyrën e tij pikërisht me ligjin për amnistinë, i cili është në fazat e fundit. Deri tani drafti parashikon që të jenë përfitues rreth 500 të Burgosur, shifër që mund të ketë edhe ndonjë lëvizje pasi ende nuk është përfundimtare. Në shtator, duke si qeveria do të nisë punën me miratimin e ligjeve për amnistinë e të burgosurve. Projekt ligjit duket se ka mbaruar fazën e konsultimit duke kaluar në tryezën e Ministrit të Drejtësisë si institucioni përgjegjës për hartimin dhe propozimin e nismës. Ka qenë Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja, i cili ka publikuar foto në Facebook, ku shihet duke punuar në zyrën e tij pikërisht me ligjin për amnistinë. Burimet kanë bërë të ditur se janë rreth 500 të burgosur që mund të përfitojnë, qoftë edhe nga ulja e dënimit apo nga dalja e qelive. Megjithatë, mësohet se jo të gjithë të burgosurit do të përfshihen në amnisti, ata të dënuar për krime të rënda nuk do të kenë falje. Qëllimi i këtij ligji është të përjashtojë nga vuajtja e dënimit dhe ndjekja penale tërësisht ose pjesërisht të gjithë personat që plotësojnë kriteret. Dënia e amnistisë sipas këtij ligji udhëhiqet nga parimi i humanizmit, arritja e qëllimit të dënimit, rrezikshmëria e ulët e personave që amnistohen, edukimi dhe rehabilitimi si dhe mbrojtja e interesit publik. Projekti ka nisur që në vitin 2021, por pa marrë rrugë për miratimin në qeveri dhe më pas votim në parlament. Por edhe para zgjedhjeve lokale të 14 maj 2023 nga majoranca, u pranua se amnistia do të realizohet pas disa muajsh. Gjykata e Fierit ka lënë në Burg Albi Metinin ai u kap ditën e djeshme me 21.4 kg eksploziv, ndërsa dyshohet se do të kryente një atentat. Metini gjithashtu është një ndër të dyshuarit kryesor si autor i zhdukjes së dy miqve, Leonard Todori dhe Fatmir Sulovare. Albi Mocini nuk ka pranuar të flasë për para gjykatës së Fierit, duke zgjedhur të qëndroj heshtur dhe duke mos treguar asgjë për implikimin e tij në sekuestrimin e 22 kg tritol. Mocini ka mohuar në gjykatë implikimin e tij në sasinë e tritolit, duke pretenduar se do të ndodhej në atë vend pasi do ikte në Vlorë për të pushuar, por kjo dëshmi nuk ka bindur gjykatën e Fierit, e cila vendosi të caktojë masën e sigurisë arrest në burg për Albi Mocinin dhe të shpalli në kërkim Arafat, Manërkodhin, Dervis, Çukalin nga Tirana, ndërsa avokati i Mocinit Claudio Dima është shprehur. Sasia e tritolit nuk është kapur në makinën e klientit tim. Lënda shpërthyese është gjendur nga policia e hedhur në një kanal 4-5 metra larg vendit ku Albi Mocini kishte ndaluar për të kryer nevojat personale. 29 vjeçari u ndalua në afërsi të qendrës Viva në Fier mesditën e së mërkurës. Gjatë hetimeve ka rezultuar se makinën e kishte marrë me qira në Tiranë vëllai i Mocinit, i cili ditën e djeshme ja kishte lënë në përdorim Albit. Sasia e lëndës shpërthyese dyshohet se do të vendosej në banesën ose në makinën një eksponenti të njohur të botës së krimit në Fier, ndërsa autorët janë kujdesur që aktivizimin e shpërthimit e realizonin nga distanca me telekomand dhe në largim e sipër. Sipas prokurorisë do të përdorni një makinë të dytë, të cilën kishin planifikuar ta dishnin me benzinë. Dirigjimi i këtij grupi kriminal besohet se kryhet nga Admir Tafilaj, një i dënuar nga Shkodra që vuan dënimin me burg të përjetshëm. Gjithashtu Mecini dyshohet se është pjesë e zhdukjes së dy miqve, Leonard Theodori dhe Fatmir Sulovari. Gjykata e posaçme e apelit vendosi sot të mos ndryshojë masën e sigurisë arrest me burg ndaj biznesmenit Plum Gjoka dhe pesë arrestuarve të tjerë në kuadër të operacionit të koduar Metamorfoza. Avokati Ylli Manjani tha se arrestimi i klientit të tij u bë për show dhe nuk mund të konsiderohen prova përgjimet e enkroçat. As gjykata e posaçme apelit nuk i dha lirinë 6 personave të arrestuar në kuadër të operacionit Metamorfoza, përfshirë këtu biznesmenin Pullum Qoka, drejtorin e forcave operacionale Oltion Bistri, ish prokurorin e Kukse Gjevahir Lita. Ato ju drejtojnë gjykatës me një kërkesë për lirimin duke mohuar akuzat për lidhje me grupin kriminal. Avokati Ylli Manjani, i cili në këtë proces mbron biznesmenin Pullum Gjoka, tha se të arrestuarit e klientit të tij u bën për show dhe se nuk mund të konsiderohen prova përgjimet e enkroçatit. Ai tha se do drejtohet gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese. E vetmja gjë që i mungon kësaj panorame është gjykata. Gjykata nuk arrin të jetë në nivelin e kolegëve të tyre në Perëndim. Ç'do të thotë? Ç'do të thotë ne do vazhdojmë në gjykatën e lartë, do vazhdojmë në gjykatën kushtetuese, do vazhdojmë derisa të bindet edhe skeptiku më i madh i këtij vendi që gjykatat tona kanë nevojë të dëgjojnë kolegët e tyre në Perëndim. Mos na dëgjojnë ne, po të vendosin siç kanë vendosur kolegët e tyre në Perëndim. Dhe kolegët e tyre në Perëndim, të dhëna të tilla nuk i pranojnë prova në gjyq. Pik, kaq. Sikur kam qenë ministër në detyrë publike, sikur jam në detyrë private, jam i vetmi në hapësirën publike që shprehem kundër arresteve
jam shprehur gjithmonë edhe ministër kundër arresteve për shohur. Unë nuk e kam pranuar kurrë këtë standard të drejtësisë shqiptare të asaj djeshme të asaj sotmës, që të vë personat tim në të hedhë hekura. Po të duan të hetojnë, të hetojnë. Por kjo nuk është standard. Dhe di çfarë është problemi? Problemi është që me këtë standard, po ju them një gjë, gjithë ta dini, me këtë standard nuk keni parë gjë akoma. Spak një ditë më parë lajmëroi se pasuritë e personave të arrestuar do të kalojnë në verifikim, pasi ka dyshime se disa prej tyre kanë ardhur si burimi i aktivitetit kriminal. Për këtë hetuesit i kanë dërguar kërkesën hipotekës, bankave dhe institucioneve të tjera për të mësuar mbi pasuritë e tyre. Në dosjen Metamorfoza flitet për vrasje, tentativa vrasjesh si dhe korrupsion. Nga komunikimet, Spak ka zbardhur vrasjen e Gjimburiqit në Shkodër, Lagosin e Taulant, Pepajt, po në këtë qytet, si dhe tre plane atentatesh të paralizuara. Tre persona janë arrestuar në Tiranë pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin furnizuan me lënë narkotike kokainë. Disa rrjete shpërndarësish, të arrestuarit janë Robert Domi, Genis Mustafa dhe Andrea Dema. Dy nga të arrestuarit me kokainë në Tiranë, Andrea Dema dhe Robert Domi nga Shijaku, ishin persona që siguronin lëndën narkotike në qytetin e tyre, të cilën më pas e sillnin në Tiranë te bashkëpunëtori Genis Mustafa dhe ky i fundit e shpërndante në zona të ndryshme të kryeqytetit. Policia ndërkohë ka sekuestruar 1 kg me 52 gram lëndë të dyshuar narkotike kokain, 4 aparate celulare, 1.400 euro dhe 78.900 lek. Alma Kaçi u shoqërua sot nga policia për në ambientit e gjykatës pasi kërkoi mas më të lehtë sigurie. GKK shtiu seancën për datën 12 shtator, ndërsa një prononcim për mediat e pati dhe avokatja e 40 vjeçares, e cila tha se shumë shpejt do të ketë dhëna të tjera nën efektin e hetimet. Alma Kaçi, protagonistja në videon seksuale me ishkryt bashkiakun e Kuksit, Safet Gjici, kërkoi ndryshimin e masës së sigurisë nga arrest në shtëpi në detyrim paraqitje. Në përfundim të seancës, ajo nuk hezitoi të ofendoi gazetarët duke i krahasuar me lypsit. Kërësja ato lypsat e semaforit dhe ju lypë një informacionet e spakë. Po ju e lypë të atë punë? Mirë ato, po i ke që Safet Gjici? Qëfar lypë e ke Safet Gjici? Po. Tender? E ke një rehabilitu qënë të rrugës? Ndërsa, avokatja e të akuzuarës paralajmëroi se të dhënat e reja mund të dalin në dritë nga hetimet. Verifikimin e nevojave të sigurimit dhe zëvendësimin e masës detyrim arrest në shtëpi me detyrim paraqitja. Gjykata, duke qenë se kjo është në çdo 2 muaj, bëhet verifikimi i nevojave të sigurimit. Prokuroria nuk ishte prezantuar akoma informacionet paraprake në lidhje me çështjen e hetimet. Për këtë arsye, gjykata e shtyu atë për një datë tjetër, ku prokuroria ndërkohë do të depozitojë në sekretarinë e gjykatës të gjitha hetimet që janë bërë deri më tani dhe do të shikoj duke parë në këto prova dhe në këto akte të cilat procedura që janë arritur deri më tani do vendos nëse do lënë në fuqi arresti në shtëpi apo do ndryshoj me një masë tjetër arresti detyrim në paraqitje. Në datën 12/09 nuk ka ndryshuar asgjë. Mundet që në një të ardhme të kemi një qëndrim krejt ndryshe. Për këto do ta ndjeni dhe do ta shikoni më pas. Thjesht mund të dalin të dhëna të reja që janë gjithmonë në efekt hetimit. Vendimi për zbutjen apo jo të masës së sigurisë gjykata vendosi ta marrë në 12 shtator. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vrensira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 30 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 6 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 18 deri në 28 gradë Celsius, Kukës 11 deri në 23 gradë Celsius, Peshkopi 15 deri në 26 gradë Celsius, Tiranë 18 deri në 28 gradë Celsius, Durrës 21 deri në 25 gradë Celsius, Kavaj 22 deri në 25 gradë Celsius, Elbasan 18 deri 30 gradë Celsius, Berra 18 deri 29 gradë Celsius, Korçë 10 deri 26 gradë Celsius, Vlorë 21 deri 27 gradë Celsius,
Gjirokastër 16-28 gradë Celsius, Saran 18-24 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare, të cilat do të jenë të pranishme pothuajse në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 27 gradë Celsius. Era do të vrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 15-25 gradë Celsius, Podujev 14-24 gradë Celsius, Skënderaj 15-25 gradë Celsius, Pej 16-22 gradë Celsius, Prishtin 15-25 gradë Celsius, Gjakov 17-27 gradë Celsius, Malishev 18-26 gradë Celsius, Gjilan 16-25 gradë Celsius, Ferizaj 16-25 gradë Celsius, Kaçanik 15-24 gradë Celsius, Prizren 17-25 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, miru takofshëm.